Nuar policinë e shtetit është një sfidë e hapur. Sfida për një rritje cilësore të nivelit profesional dhe trajnimin e vazhdueshëm të punojësve të policisë shtetit është po ashtu një sfidë e hapur. Sfida për të vetë pastruar policinë e shtetit ka hyrë tashmë në një fazë të re e cila natyrshëm kërkon edhe partneritete me institucionet që prodhojnë kuadro me nivel të mirë dhe cilësor arsimor. Dhe ndërsa brenda strukturës shtetit ne po krijojmë tashmë mekanizma të cilët synojnë të promovojmë njerëz me integritet lart, moral dhe profesional. Jam sot këtu në Universitetin e Tiranës pikërisht për të filluar të planifikojmë së bashku një të ardhme të afërt të policisë shtetit, e cila synon një ndryshim dhe patjetër theksi shkon tek vetë pastrimi i plot i radhëve të policisë shtetit. Dua ta njoftoj sot këtu në Universitetin e Tiranës edhe objektivin tim për të shkuar së shpejti në Kuvendin e Shqipërisë me ndryshime në ligjin për policinë e shtetit, i cili do të na mundsojë një kuadër të ri dhe modern për rifreskimin e organizatës së policisë shtetit. Të gjitha këto të bëra së bashku janë disa prej synimeve që ne kemi së bashku me gjithë stafin drejtues të policisë shtetit, me drejtorin e përgjithshëm zotin Rumullaku, me rektorin e Akademisë sonë të sigurisë, për të krijuar tashmë një institucion arsimor universitar modern, sikurse është Akademia jonë e sigurisë, por natyrshëm që partneriteti me Universitetin e Tiranës në këtë qasje të re është jetik dhe prandaj dua ta falenderoj rektorin e universitetit zotin Hoxha për disponibilitetin. Kemi punuar intensivisht në ditët e kaluara për të arritur në këtë moment sot i cili konkretizohet me nënshkrimin e kësaj marrëveshje bashkëpunimi ndërmjet Universitetit të Tiranës dhe Ministrisë së Brendshme. Çfarë synojmë në këtë marrëveshje bashkëpunimi? E para ka të bëjë me rritjen e kapaciteteve profesionale dhe standardeve etike të nënpunësve tan, ata të Ministrisë së Brendshme, të punonjësve të policisë shtetit, si një ndër prioritetet kryesore të miat prej ditës kur kam ardhur në krye të Ministrisë së Brendshme. Përmirësimi cilësor dhe profesional i punojësve të policisë shtetit ka si parakusht rritjen cilësore dhe sasiore të kapaciteteve, mësimdhënëse dhe kërkimore të Akademisë së Sigurisë si institucion i lartë i formimit akademik të policisë shtetit. Përmes saj marrëveshje ne synojmë që të vendosim një bashkëpunim të ngushtë ndërmjet Universitetit të Tiranës dhe Akademisë së Sigurisë me qëllim zjerimin e mëtejshëm të ofertës akademike dhe kapaciteteve kërkimore shkencore të Akademisë së Sigurisë. Kjo nismë që synojmë ta shtrim më tej edhe në shkollat e mesme, do të ndihmojë në formimin dhe ndërgjegjësimin e studentëve mbi këto tema të rëndësishme dhe parandalimin e aksidenteve rrugore tek të rinjtë. Nëse i hedhim një sy të dhënave, vërejmë me shqetësim se në numrin e përgjithshëm të aksidenteve rrugore, numri i të rinjve dhe të rejave të përfshirë në këto aksidente është shqetësues dhe tepër i lartë. Nga ana tjetër dëshirojmë të vendosim në dispozicion të studentëve të gjitha instrumentet që zotrojnë për të njohur ata nga afër me veprimtarinë e administratës publike. Ne nuk kemi vetëm Ministria e Policisë, por ne jemi Ministria e Brendshme, e cila ka të bëjë me një sër çështjesh ku natyrshëm një pjesë e madhe lidhet me administratën publike. Dhe në mënyrë të veçantë Ministria e Brendshme dhe të institucionit vërsi saj përfshirë këtu dhe pushtetin vendor.
Është gjithashtu synimi ynë që në bashkëpunim me Universitetin e Tiranës dhe fakultetet e tij, të mund të tërheqim dhe të afrojmë më shumë student të bëhen pjesë e forcave të policisë shtetit. Dhe këtu dua ta nënvizoj për gjithë ata që na ndjekin, ne kemi sot mundësinë e artë që t'i bëjmë një thirrje të gjithë djemve dhe vajzave të rinj, të cilët janë 19-30 vjeç dhe që kanë studiuar në Universitetin e Tiranës apo në universitetet tjera, që të aplikojnë brënda datës 30 gusht për të pranuar në Akademinë e Sigurisë. Ne mirëpresim student që kanë përfunduar studimet në degët ekonomik, juridik, teknologji, informacioni, të bëhen gati dhe të paraqiten dhe të aplikojnë për të bërë pjesë e forcës së policisë së shtetit. Shtrohet shpesh herë pyetja ose është ajo thënia e John Kennedy-t që mos pyet çfarë mund të bëjë shteti për ty, por është koha që të bësh gati të japësh dhe ti kontributin tënd për Shqipërinë. Shumë faleminderit gjithëve. Vjen në vazhdim e bashkëpunimit që Universiteti i Tiranës ka me institucionet tjera, por që me Ministrinë e Brendshme dhe me strukturat e saj, ne komunikimet i kemi pasur më sporadike, jo të koordinuara dhe të vendosura mbi një kuadër regulativ i cili si pas marveshjes do jetë edhe i vazhdushëm, nuk do jetë thjesht një marveshje e cila bëhet për të patur marveshje bashkëpunimi, por është një marveshje që bëhet për të realizuar bashkëpunim real. Për këtë arsye, në marveshje janë përcaktuar krimi një komisionit për bashkët midis të dy institucioneve, qënja e koordinatorve midis dy institucioneve, të cilët do bëjnë të mundur që të bëjnë një planifikim të agendës si pas strukturave, si pas nevojave, si pas fakulteteve, si pas përbërseve njësi të Ministrisë Brëndshme, me qëllim që kjo marveshje që ne nënshkruajmë sot, me dëshirën e mirë timen dhe të zotit Ministrë, por e të gjithë strukturave që ne përfaqësojmë, drejtori përgjithshëm, dekanët, rektori i Universitetit të Sigurisë, që këtë marveshje neve ta detajojmë më pas si marveshje e cila do realisht garantoj një veprimtari për bashkët dhe një mundësi më shumë për pedagogët, për studentët e Universitetit Tiranës, por njëkohësisht edhe për strukturat e policisë të shtetit dhe strukturat e tjera të Ministrisë Brendshme për të bërë të mundur që të rritet cilësisht veprimtaria e të dyja institucioneve dhe mundësia e specialistëve, studentëve për të komunikuar dhe për të kontribuar në zhvillimet të shoqërisë. Kështu që unë me këtë rast dua të falenderoj zotin ministër, zonën e ministre, drejtorin e përgjithshëm, pedagogët e Universitetit Tiranës që u përfshin në këtë projekt të përbashkët, dekanët, dhe t'i uroj kësaj marrëveshje një rrugë të mbarë dhe njëkohësisht edhe zotit ministër si një ministër i ri, i hapur, transparent në veprimtarinë e tij shumë të rëndësishme dhe një moment delikat për Shqipërinë. Thank you.